2 muaj e ca që nuk vjen shtypi ngrënës. A është shqetësim edhe për ju si banor, që duhet ta lexoni, të informoheni nëpërmjet shtypit? Që mendoni? Po shumë. Shqetësuese. Ti vetë, e ke nevojë që të informohesh nëpërmjet shtypit? E ke marrë ndonjëherë gazetën këtu? Rrallë, se s'shoh nga sytë, po, no. Do të thënë, duhet patjetër Po që të. Duhet, duhet, duhet. Duhet, domethënë. Është gjë e jashtëzakonshme. S'duhet ndodhë. Ka 2 muaj që s'vjen shtypi nga Rama. Ku di? Se kulos. Unë Ju e kërkoni vetë shtypin? Shiko, unë nuk marr gjithmonë, po kur shikoj që ka tema që më interesojnë, e blej. E përgjithshme. Pa i shoh një herë atje ke televizori, edhe po më pëlqeu diçka që më intereson, Po që s'vjen shtypi nga Rama, që është, ku di unë nuk e gjej dot. Hajde këtu. Do të bësh i pyetje aty te ai. Po te ti ato vetë, dy. për shembull, e ndjen që ke nevojë të lexosh edhe shtypin e Po përditshëm? duhet vinë gazetat, duhet vinë se ka qenë gazetat, Po me s'vjen, kohë. ka 2 muaj që është ndërprerë. E, po gabim. Ose si merë ky, se se aleverdis, ose. Po ju vetë nuk e keni ndjerë si shqetësim këtë? Apo Po, edhe populli, populli. Edhe merë, edhe se merë, kështu është. Dhe para vitit të Ha, ka kohë që s'ka. Po pse nuk vjen sipas jush? Çfarë Po mendon? di unë, po di. Duhet patjetër që të vi shtypi nga Rama. Atë s'është puna. Nuk e di, ma të konë tonë, ma të konë diktatorit komunist. Kishte për me, s'ka. Ka është shqetësim për ju si A? pensionist që duhet të Po, informoni nëpërmjet gazetave? Unë jam pasat veteran, marr gazetën time, e lexoj time në një javë. Po këtu, Sa i me duhet, shqetësim duhet, Po apo këtu? shtypi. Po këtu, Normal, pastaj ka televizione, ka kështu i me dhe i këmë asë. Do më thënë vetëm se ka.